Na, në gjitha këto shpjegimet që po e bën Banka Qendrore e Kosovës, që janë këto veprime sovranë të shtetit për të përfshirë serbët e Kosovës në kuadër të sistemit dhe artikulimi që ja kanë dhënë në vazhdimësi institucionet e Republikës së Kosovës. A duken të qëndrueshme apo të paqëndrueshme? Në parim, nëse këshyrim çështje në parim, natyrisht se Banka Qendrore ka të drejtë me nxjerr vendime të tilla, të cilat duhet të jenë të zbatueshme në tërë territorin e vendit. Por, ta kemi parasysh se në pjesën veriore të vendit kemi një situatë e cila është nuk është e zakonshme. Do të thonë, ne e kemi një problem i cili është shumë i madh se thjesht përdorimi i një valute atje. Dhe çka kemi parë deri me tani, prej, ma dje dhe para shpallis e pavarësis, po prej shpallis pavarësis e tutje është se asnjë problem nuk ka mujtë qeveria jonë me e zgjedh, me mjetë të një anshme. Të një anshme. Pra çdo gjë është dashur me ulë me diskutu. Ku ka qenë gabimi i qeverive të Targa sore që zdru shipe, interesant. Jo, dhe s'ka mujtë as Targa, që që lutëm gotin kutë. Jo, dhe asni Targa, asni kërë të regjistru me nere. Jo, pra, o dashur me bërë me varpeshë. Edhe rrugë su, trafikimi su. Qka kanë dohë dheri me tashti? Qeverit e kaluara e kanë bërë një gabim për mendimin tim shumë, se nuk i kanë dialogu me serbet vendor të nuk ka qenë përmbajtësor. Pra çdo marveshe është dasht pa tjetër me u diskutu me Serbin. Dhe unë mendoj se është dasht të gjenë dhe në qysh atëherë forma më të mira të komunikimit me serbet vendor. Kjo ka shku. Qeveria aktuale e ka premtu këtë, që kur të vi, unë do të filloj dialogun me serbet. Deri me serbet vendor, deri me tani, jenë disa veprime, që i ka ndërmarë kjo qeveri, e cilat nuk i ka marë në pajtueshmëri me qytetarët sërbë. Targat është njëni prej tyre, dhe kjo e po ashtë është... Targat ka marë epilog. Ka marë epilog, por nuk ka marë epilog. Nuk ka marë epilog, duke diskutu edhe duke marë vendimin në bashkëpunim me qytetarët sërbë. Por duke shku në Bruxell dhe duke diskutu atë me Serbi për mes ndërmjetësve. Dhe kjo është rruga që pëndigjen vazhtimësi. Nëse kjo është rruga, deri me tani, e vetëmja për zgjidhjen e problemeve edhe me serbët atje, pse po tentojmë me bot diçka tjetër ku në fund kemi me përfundu të njëjtën mënyrë. Edhe kjo rregullore, edhe zbatimi i saj ka me përfundu njëjtë, sikur ajo për Targat. Por prap kjo çështje do të dërgohet në Bruksel, do të diskutohet atje edhe do të arrihet një marrëveshje. Dhe ne dim ose të paktën që sa kohë po flasim për një gjë, nuk mund me zgjidh problemin copa-copa me Serbinë. Kështu që qeveria jo në vend se tullet edhe ta diskutoj problemin kryesor, pra marveshën përfundimtare, e atu e dim që cilat janë hapa që du në dërmor, ajo prap po kryon që si problemet vogla, cilat dhe shpo zhagisin marveshën e që është themelimi i asociacionit, sëpse deri tani mo nuk ka me diçka tjetër. Kështu që nëse qeveria jo në ka përnime zgjidhen e problemit me Serbin, duhet mja nisme e marë problemin të koka. E që pra po thëmë, qajo që kemi po dheri tash është temelimi i asociacionit. Gjdo veprim tjetër është, ose me tërhjek vëmendjen prej problemeve reale, këtë qeverisjen, dështimin e plot. Edhe kjo edhe kjo edhe vendimi dinarit për të reqër vëmendjen dhe i këtë qeverisjen. Po natyrisë, pëse sot për këtë pun po flasim, nuk po flasim për mungesën e investimeve kapitale, nuk po flasim për një varg aferash që për çdo ditë po dalin e për media, por po flasim për këto sepse kjo është një qështje që... Për cilat afera e kështë? Djetra që edhe ju veti keni raportuar në për media, të gjitha ministrive, por po flasim për një qështje. Pra po tham e cila... Për cilat po fletë, nuk ka me zhjithë problemin atje. Po ta dim për cilat po fletë, se na nuk e dim që kemi hetimet prokuroris për ndonjë prej afera. Këtë bëmburgë. Po, kemi. Po, kjo e pa e tega.